Albini, Albini, Albini dhe i voton edhe e meriton. Po jo më knaqën pra, ai se na i bë për një ditë Amerikë, këtë popull kështu. Jo, s'ka tjetër, hiç s'fitoj, ko me fitu larg. Unë e mendoj 60%. 60%, po, edhe ma shumë se vitin e... Po, ma shumë. Unë e veç Albinin e përkraj, jo të tjerët në tho. Po, ai e meriton. Kurkush në botë s'e rrit penzionin 20%. Asnjë shtet në botë. Albin Baba pi thot, burri plak mos se qet ka krah, pi thot Albin Baba. Babën e vet e çon çerdhe, e këtij thot Albin Baba. Babën e vet çerdhe çon. Ka nga një muj ditë për fushata, që tash me thirr me lymdim, thot jo nuk gjo kush je. 5 vjet kam punu pjesën vrejore, ndërtimtari. Edhe? Gjithçka rregull u kon. Që të të cëllazoj kom punu, për mi cëllazoj, kush nuk ta thonë çka të bo. Jo këtu po kom punu deri në Roshk. A që tash më rreziku më qytet se përpara. Afrim Bunjaku, e ka shliru. Çfarë mendimi keni për qeverinë aktuale? Për çdo qeveri të Kosovës na kemi mendim shumë të mirë, se ata i kemi udhëheqësit tonë, edhe për ata i kemi zgjedh për me punu për shtetin tonë. Kush, kush mendon që ka mi fitu zgjedhjet aktuale? Nuk muj me ditë atë, ajo është vullnet i Albini, Albini, Albini dhe i voton edhe e meriton. Po jo më knaqën pra, ai se na i bë për një ditë Amerikë, këtë popull kështu. Së ne po për një ditë, ai se do një jo. Nëse s'fiton Albini, kush mendoni Jo, s'ka tjetër, hiç s'fitoj, ko me fitu larg. Unë e mendoj 60%. 60%, po, edhe ma shumë se vitin e... Po, ma shumë. Po, shiqoni, unë e veç Albinin e përkraj, jo të tjerët në tho. Ai do të me konë çdo herë i pari aty e tjerët, Ajo është popullat pak a shumë. Si e ti, si e ti, na jem shqiptar, mentalitetin, e gjitha ato, ku e di, interesat të rilidhi njerëzit. Unë s'kam kurrfarë interesi, familja jem, asnjë s'e kam punë, në shtet, asnjë. Po ai e meriton. A mendon që ka me hap vendet punës? Ai, sigurisht... Premtime që i ka thonë hala jo, jo, po, që i ka... Jo, ka shumë premtime që i ka përmbush, nëse qito s'e ka përmbush si duhet, ku e di sa u dash, sa u dash, sa u dash të nuk mundet, kurkush me realizu se që çfarë niveli zhvillimit jem. Thash edhe në fillim, se ta bon Amerikë, këtu për një ditë. Vendet e punës hapen krahas zhvillimit ekonomik, na jemi mrapa me zhvillim ekonomik. Se s'kemi... Çfarë mendimi keni që i rritën pensionet për 20%? A jeni... Po, ato shumë i kanë rrit. Kurkush në botë s'e rrit pensionin 20%. Asnjë shtet në botë. Urdhno ti si gazetare, ki ndonjë informatë. A i ka rrit dikush ndonjëherë? Në histori nuk njifet 20%. Urdhno? Jo. Po jo pra. Albini, Albini, Albini dhe i voton edhe e meriton. Po jo më knaqën pra. Ai se na i bë për një ditë Amerikë, këtë popull kështu. Jo, s'ka tjetër, hiç s'fitoj, ko me fitu larg. Unë e mendoj 60%. 60%, po, edhe ma shumë se vitin e... Po, ma shumë. Unë e veç Albinin e përkraj, jo të tjerët në tho. Po, ai e meriton. Kurkush në botë s'e rrit penzionin 20%. Albini, Albini, Albini dhe i voton edhe e meriton. Po jo më knaqën pra, ai se na i bë për një ditë Amerikë, këtë popull kështu. Jo, s'ka tjetër, hiç s'fitoj, ko me fitu larg. Unë e mendoj 60%. 60%, po, edhe ma shumë se vitin e... Po, ma shumë. Unë e veç Albinin e përkraj, jo të tjerët në tho. Po, ai e meriton. Kurkush në botë s'e rrit pensionin 20%. Asnjë shtet në botë. Sipas juve, a mendon që e ka shliru Albini veriun këtu në Mitrovicë? Mm, nuk po them kurgjë. Nuk po them kurgjë. Nuk janë fjalët ashtu siç ka thonë ai që... Jo, nuk janë, nuk janë. Nuk janë. Nuk janë. Se, se unë e kom punu, 5 vjet kom punu pjesën vrejore, ndërtimtari. Edhe? Gjithçka rregull u konë. A ka pas rast që ndjeni të rrezikum kur? Jo, kurrë. Kurrë edhe kur janë konë ato, kurrë. Qa, a kesh që tash nalt? Që të të cëllazoj, kom punu, për mi cëllazoj, kush nuk ta thonë çka të bo. Jo këtu, po kom punu dhe në Roshk. Dhe në Roshk kom punu, kur, as nuk të ka thonë, policia normal ka nalë, komunikacion është komunikacion. Jo. Kur s'i ka interesu kuj, a je shqiptar, a je ma gjë, pa çka, hiç, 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 absolut, absolut, hiç, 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 s'i ka interesu. A që tash më rreziku më qytet se përpara. E sipas teje, do me thonë ti po thu që Albini nuk e ka shliru këtë. Nuk e ka shliru Albini. E, çfarë mendimi ki, kush e ka shliru? E ka shliru, ato në shkallëzu, këtë që vë në Bojsk, Afrimi, kë që që patam në kë... Afrim Bunjaku. Afrim Bunjaku, a e ka shliru, se mos të vroj, ka, ja pet... A pet që shtu ishë? A që shtu ishë, po do të me, do të më vro. Po. Po aj, ma herët kur vro aj tjetri, Njeri më i meçëm që kenë kry, nuk dashë me bo trazira, nuk dashë me bo gjinja, edhe u tërhjek. Se edhe ai ka ditë sikur ky me bo trazira, Mu my gjinja, e tani mi mshef dosjet krejt, e që kjo është. E sipas teje nëse bëhet sërisht Albini kryeministër, çfarë mendon që ka me ndodhë me Kosovën? A ka me... Ma katastrofë, ma katastrofë që që konë. Të pasur parasysh që shumica e Mitrovicës janë me kryeministrin, çfarë mendimi ki, a i duhet edhe një mandat Albinit? Jo, jo se duhet se bëhet me... E cila parti është perfekte? Se të morë, bëhet me rizotit, të me rizotit bëhet. Se njeri është u, u, u gjujt atje me marrëveshje tina. E për këta që po i thojnë Albin Baba? E Albin Baba... Majicat po i veshin me... Ata mund me thonë gjithçka, gjithçka mund me thonë. Po babën e vetë e qanë qerdhe e këti thët Albin Baba. Babën e vetë qerdhe e qanë. Albin Baba për thët, burri plak mos te që të kam krap, i thët Albin Baba. A është në rregull sipas teje? Jo, jo nuk në rregull. Babën ta pe qajnë qerdhe, e pe tham tjetë e kuj Albin Baba, a ka nga një mujt ditë për fushata, që tash me thirë me lymdim, thot jo nuk gjo kush je. Po, që ashtu, e cili është konë këshilla jote për me je, për rinin sot? Valla për që ta rinin, dej 35 vjetë, a, pe diçka, i ka në 35 vjetë. Për e sa këta me veç me mujtë me ikë dikon se, mm -mm. Po, që ashtu, e cili është konë këshilla jote për me je, për rinin sot? Valla për që ta rinin, dej 35 vjetë, a, pe diçka, i ka në 35 vjetë. Për e sa këta me veç me mujtë me ikë dikon se, mm -mm. Këtu në pensioner, në diçka që shtu që... Ka më boshatis po thu krejt Kosova. E Allah që po shihet, po, një, një litër zëtin e ki 2 euro që tash. Po e mendu, një rrogë e ki 350 po, euro. U mundu me i bojkotu marketet e mdhaja, për shkak çmimeve të mdhaja, u mundu mos me hi qytetarët, po, populli e ka. Po jo motër, nuk mund i bllokon se edhe ati thot, ki me shit se edhe i do me fitu, se ai punëtor që punon ato do të me hongër. Do të me hongër, me 250 euro, 300 euro janë nxjerr shpirtin, s'ka çare, do të diga. Se edhe unë punoj. Unë punoj, unë unë punoj në sigurim, po unë punoj edhe në punë kështu private. Po. Po. Duhet me mbaj dy puna pa tjetër. Një kulic, një kulic, një kulic market 10 10 metra më sill, 90 euro t'i hanë. 90 euro t'i hanë. Tash tash 230 250 euro rroga çka me po ku as uja, ujë, ballogu. Ku janë ato? Plus do që rrimë në qira. Ku? Qysh me, me mbijetu me kitë pagë kaq të vogël? Po ata, ata i kanë po, i kanë qitë. A mendon që kanë me rrit pagat najherë? Ne një pagë mesatare me pas për me jetu një jetë normale. Unë, me qëto që më përmend, nuk jam. Po nëse në që kë, kë ministër, ka gjasa. A për qëto? Kush është ai? Për që në Bedri Hamza kë ministër, ka gjasa. Për qëto? Harro. Harro. E, kur mund me rrit, me konë çdo, çdo 4 muj me pas zgjedhje, po. mund me lujt pak. Po ndryshe shans nuk ka. Shans. A, a ki familjen, a je i martum, po. a ki krejt? Po. A ki përkrahjen e tënve vazhdimisht, për shembull, a je i vetëm që jeton veç, që punon veç ti apo e ki Punon edhe shoqja. Edhe shoqja. Sa po mundeni me ia dal të pas parasysh? Pasha Zotin, me të kallzu drejt, boll me zor. Po. Sa me hongër me thonë një tre bukë. Po. Haj, qa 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 keq jo, po. Jo, po një jetë normale. Një jetë normale, për me bo, me thonë, me bo diçka. E fëmija? Mm, mm. Fëmija që i ka madhe në klasë 12, tjetra në... Fëmija, dhe veç fëmija, çdo sabah, ku gjo, ku gjo, që i ka madhe do të me mo dy javë, për shembull, të tjetë kanë javë, dikun nga, nga 270 po shkojnë mujtë veç për fëmijë. Jo ku janë veshë e mathe këtu, në që ti po atë për libra, kishe ka 100 euro, u do të ka 3-4 euro mi shtu mi mo librat, por me nduhet është. E, a nuk ja u ka qitë fëmijëve edhe 3-40 euro që janë bo e ma shtrejt? Si ka qitë, jo, si ka qitë. Do me thonë jo pi xhepit juj. Ka 100 i ka qitë, hajde këtë djalin klasë 7, dikon 96 euro ja ka marrë, po jo, kajtë ja shkon që to, që që, që i kes klasë 8, u desh me ashtu 25 euro, për mi marrë. Edhe 25 euro desh me ashtu me mo librat. Po, se... Po, me nduhet është. Tash ja kishë pja qesë ka 20 euro, po ti po t'ja pja qesë 20 euro, a që 20 euro, çka me po me tu? Faleminderit shumë prej teje, e paç shnetën. Përshëndetje. Përshëndetje. Çfarë mendimi keni për Albin Kurtin që e ka çliru veriun? Nëse Albini vetëm s'kish mujt, po Albini protagonisti kryesor edhe e kanë çliru të i qëtash kur nuk u konë ma shlirë, ma mirë, që na po shkojnë në pjesën veriore, koha mirë, edhe s'kem që me thonë. Sa je kon i kënaqur me 4 vite mandat Albin Kurti? E, për ato tjera, ato s'muj me, se s'jam naj farë eksperti diçka, ato shifra që i përmen, na nuk e dina, se s'jena eksperta, mirë po, qysh po thot, mirë, tash e, ekspert. Përqindje nuk e ka pas, qysh e ka pas herën e kalume, çfarë mendimi ki, a e meriton edhe një mandat Albin Kurti? Qyre? Përqindjen edhe 41 a 2 a 3 a sa po bon, nuk është pak, po na jena mësu një herë shumë e tanshi, qajo. A mendon që e ka humb pak veten nëpër fushata që thojke? Nëpër fushata gjithkush e humb pak veten, edhe secili duhet me kërku falje, po eufori ka qenë ajo, për secilin pretendent me dhonë pak, me thonë që jo më gute, sen, e masa për bën të vetën, që është. E për këta që po dalin, po thojnë, që delshin nëpër fushata, thojshin Albin Baba, çfarë mendimi ki? A e meriton që... Qyre, në tash dikush në në i farë, ajo eufori, tash që dikush thot, tash që dikush i mbështetë anë tonë, se na e dina që baba, kush është baba, po meriton mos me thirr babë, po kryesori liderët, diçka burrshtetas i mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Albin Baba pi thot, burri plak mos të ka, kra pi thot Albin Baba. Babën e vet e çon çerdhe, e këtij thot Albin Baba. Babën e vet çerdhe çon. Ka ngat një muj ditë për fushata, që tash me thirr me lymdim, thot jo nuk gjo kush je. 5 vjet më punu pjesën vrejore, ndërtimtari. Edhe? Gjithçka në rregull u kon. Që të të cëllazoj kom punu, për mi cëllazoj, kush nuk ta thonë çka të bo. Jo këtu po kom punu deri në Rashk. A që tash më rreziku më jetë se përpara.